këtu, a po bëjmë muhabet? A e din njerëzit që ai ka hapur GoFund? A janë njerëzit këtu dhe po shikojnë? A po mblidhen gjithë njerëzit me një vend të Ik se të kom me të shi motrën ty or vesh mall. Ik din nga këtu se do të shi motrën Po, anti shqiptar. po, Blen, po, O pjesë kokra e se rrofshimit. Mos Po, me bje, amun iko. edhe mu se kom me t'i shi rop. Jeto te ti or pidh motrën, më tha njoni ti jeto te te motra jote te te miku më të shifsha rop. Ta shifsha atë motër. Si Po, jeto te qa, shtëpia iko, saj. Blerton, o, Blerton, O iko, rrofshim. Blerton. Or Po, pidh Blerton, motrën, iko, ta po, shi të disha. motrën ty, ty Të të shi disha për fisin. zotin. Edhe motrën aty edhe edhe burrin e motrës. Iko, Ta Blerton. shifsha atë motër që jeto te shtëpia e saj. O pidh rop, ta shi O mikun në Blerton, byth. iko, bro. Ta shi Iko, Blerton. burrin e motrës në byth. O gjak shirë. Ua. Ty me pas afër ty ti shkërdhej fisin, ti shkyj vetë. Iko, po qa S'kam thënë i pate? bë Klajdit në po ty Iko, jo. Blerton, Ty o, të Blerton. shi rop ty. Ty me të zonë ku, kom me ti shi motrën, kom ti bën vesh si motor. Si motor gazi. Uuu, Kom me të shi motrën, me ty në shpinë, me t'ja ngjitë dy veshve, me t'ja shi motrën. Profesor, profesor, del pak, profesor, o profesor. Pederast, mu Del pak jashtë, del pak jashtë. Okej, në rregull, ika. Hajde. Mos mos del, mos del, mos hajde më këtu se unë të shi motrën. Ta qi gjak serbi në motrën ta qi une. Ti je gjak serbi je. Ti je gjak serbi. Ti të kanë qi ke Shqipëria në gojë të kanë thonë. Ka më degjeneru mër bir kurve. Ti je bir kurvës, ti je grek. Ti je greki. Greki më i madh je. O i ti në shoh që to qëtë grek, qëtë Kanë? O, krejt motrën në gojë ta qifsha. Ka ka marrë ki budall? Ah, maj, o që lirova, o që lirova në banjët time. Oh my god. Oh, saf që... Ebz, ebz, ebz. S'ke qa ma, je se tu ka shi motra, nuk ke qa ba. Nuk ke, nuk ke qa bo tjetër veç me të shi motrën. Nuk ke ma. Motrën që e jetë të shtëpia saj është kur. Ta shi motrën, të shi edhe burrin e motrës. Ik tani, se të shiva motrën, bëhet lash fam. Pis. Banditit ja hani karin ty. Tondi dhe familjes Blertonit që jeta aty në Prishtinë, a more vesh. Edhe e se po ja u shi ato motra, më na runi karin me atë vesh mall, se po hypa në shpinë që do, ja shkul pjedh rokë se na ka rrujt ka O bade përshëndetje. Përshëndetje Vlora. Okej, po qa bën o burri dheut? Nuk shikon punën tënde, ja bëre një herë ati Kladi dy herë, tre herë, kam kam një muaj që po të ndjek ty dhe atë. Të më falësh, ë? Të më Qa thua, falësh. vlla? Ë? Qa të thonë, se s'më ka të marrë vesh. Po ati Kladi them bre, qa po po them, po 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 shani koto buri dheu. Ore na çau karin, ore kana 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 përmend kari pjedho, por unë dy tre herë për gjuna. Po miro, kur ai kur s'të beson ty, ti pse nuk e heq, bllokoje fare edhe çe do, ma mbaroj. Po sha ti sha i, sha ti sha, më fal, le të më falësh, ma bëj hallall burr. Po se fus ma live atë bythshirë. Mos e fut më në live se ai do të ai do të hap punë ty. Më ha karin. Ai ty, ai ty një. Hani karin të dy. Ai ty një. Edhe profesorin dy, ka i thotë më kjo, unë jam nga për vete. E nuk më njeh mirë, ke drejtë, a më kupton. Lek se s'du me të njoh fare, bish. Qifsha rob mund pi Po të qifsha motrën e pidhe, rob qirë muti, të qifsha mamane, të qifsha të tëme, të qifsha nënën, ore vella, të qifsha motrat mund e pidh, të qifsha të tëme, ore rob qirë muti, ore të qifsha motrën. Ore të qifsha fisin. Ore të qifshin kë shokët e mi motrën, ore fis qirë muti, ore të qifsha familjen, të qifsha, të qifsha atë motrën e pidh. Mirë mbrama bandit. Ti mor fis derr me emër vajze vjen këtu më himu. Qa kjo emër Bleoroa, qa kjo emër vajze? Vjen këtu me himu lajme mu me emër vajze, ça du unë? E mos më ha ka. Igre kur me emër më vajze, qa bone bandit, Bleona, o bandit, qa bëre? Me emrin Bleona, o bandit, qa bone, si kalove, vlla e mirë. Bleona jam nga Durrësi. O qa bo, o rrot kare, se na fllishe. Igre. O bandit, o gjigant. Qa bone, or bish? Qa bën o gjigant, qa bën? Si Ti je kalove, or gjigant. bish? Qa bën o vllai? Mirë, si kalove, nga je? Në të përjena. Nga je? Në të përjena. Më plasi kari. Fuck off. Më plasi kari. Më plasi mu kari nga je ti. E di sa mu plas mu kari nga je ti? Ku je o Karder? Go bando, go, si u motra në pjesë ti nëse shajnë. Respekte. Motën ku ta kesh, motën Te ku ta qifsha kesh. të temër, rob qirë, te qifsha motrën. Te qifsha fisin. Aty ku e ke, te qifsha fisin në gojë. Ore te qifsha fisin. Ore, ti na ke qenë një djalë shumë i i zbutur, çka ç'ke kështu që je bërë agresiv? Ku më ke pa ti njëherë mua të zbutur Po ma të kem agresiv? përcjellë ore TikTok është ky rrjet. Po ku më ke pa njëherë mua të zbutur ma, ça ç'lidhje ka zbutja këtu? Po shumë të fut njëri shaj, fut tjetrin shaj, fut tjetrin shaj. Po ti pa që ti je duhet me shaj, po edhe duhet me myt, rob, me litar. Jo, be rob. Jo, be se je njeri i mirë ti. Me nër familje dy duhet me të lidh me litare me të myt dekun në të para popullit, me të fur. Ta Mu- ta mos litarin, edhe me ta ngre. Furru! E me të lanë që të ka të bëjnë këmbët. Pse? Qa të bëra unë? Po qa është ky muhabet tani para 1100 vetave, ke qenë më i qetë. Po mirë të kam përcjellë në TikTok unë. Vazhdimisht të kam përcjellë. Po tani ti vje këtu të na bë mu intrigë, çfarë do të thonë ty? Intrigë, Faleminderit. për çfarë intrigë? Po Për me të bish, fut me sherr thonë ndonjëri, me për me marrë nda ndonjëri. Po bona unë kryeministri i Shqipërisë, ti je njëri më i parë më që do furesh. Unë do do të jap votën për Ti bej. të jesh i parë që do shkosh në litar. Jo, mërë se je, je njeri i mirë, ti nuk, nuk je Po ashtu. litar o bish, qa njeri mirë, litar, litar, te shtëpia në Hajde, në orë në pra Tiranës, para popullit të Shqipërisë kemi u varë. Okej, pa problem. Të përshëndes vëlla. Nëse gjëna, e ke se si e përfulli, e ke se bëj shaka. Kalosh mirë. Ta fus pak shit motor shqirë live, shifi pak këtë fis shqirë, veç në gjëra. Ore të qifsha motrën, ka do? Qifsha. Ore fis shqirë mu dere, të qifsha mamane, qa do të qifsha rob? Ore kurvë mashkull, ore buqe, ore pidh motre. Kua sirena, ta kthejmë më ditë madhe që është ti shi modën fitin sirena këtu të dridh byth. Bum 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 bum. Hajde sirena e dridhi ato bythët e bukura. Bum, do të kisha shi o sirena. Ja publikisht apo ne do të kisha shi gjithë natën. Mirë se do të kisha shi, po do të kisha rraj, do të shi. Bum. Ja mos e se talli theksin, rob të la, rob të mo të bëjmë të shajmë theks vetin ta bësqira, se unë i kom shok këtë vlenjat. Në rob, mos e merrni për keq, se nuk ka nuk e kom gjë me ju për zotin, veç me ata rëpshqira se më shajnë. Mos ja shini motrën pjellë, unë i du këtë ju unë i kom shok o bish, se i shit motrën, a përmend e keni ju. Ore nëna, i kom shok. Ore nëna, i kam gjithë andej shok. O gangster. Qa bonë? Shë ky janë njeri ma fisqirë e ma që ka planeti shqiptar. Ja. Ore rob Kjo shqip. ma pidhi i motrës në tonë. Në tonë, tonë janë pidha motrës, do po shë kjo ma pidhi i motrës në tonë. Do të thonë ky ja merr tonëve. Mos shaj Edhe rob motra, shqip, mos shaj. edhe motra këtij është më kurva në gjitha. Ky është më i forti për Mos shqirje. shana motra rob shqip. Po pse vje kësha mërë të shifsha atë motër, çka ke vëlla? Pa bëjmë Ti paqe. këtu më rrit ton ditën në në live rri kam rrokar në bish, punë tan në bish, ç'u bëni punë? Po mirë pra mos shaj më asu nuk të shaj o bish. Çfarë tipi? Hajde bëjmë paqe tash me plakën tate. Gjë pak mua pa drejt, ta them gjën se ti edhe fëmijë, unë e di që je fëmijë. Bravo. Ta shi motrën bir të pidhet ty të bëj daj. Në radhë parë ta dish një. Po ta shi edhe për herë së dyti prap, të bë të bëj me mbes. Të bësh me dy herë daj. E me ta shi edhe herë me grupin, bëhesh dadajush. me ta shi me grupin motrën, bëhesh dadajush, bëhesh me shumë. Po që ik se po të shi fisin, mos më hajde më në live se më ke marrë hundës. Rëp shim. Na ke rujt karin, na ke rujt, na ke rujt kokën e karit. Na keni sha karin, na keni bon bën. Po ku je boss? A patriot. Po pse pra, pse shan o patriot, pse shan? Unë se shava valla, të fola. Nuk shava ty o patriot. Të respektova. Nuk shava ty o vlla. Kalo është bukur valla, kalo është bukur, respekte. Nuk shava ty o patriot. Okej, në rregull. E ka e kom me këta rëpshi ma të po se na pun më të hunë se me rëpshi apo. Hajde më çu qirat të shajnë varr karët. Në Saranda je vlla. Po, në Saranda. A jeton në Sarandë? Jo, jetoj në Gjermani. Në Sarandë i kom shokun më të fortë dhe më të Sarandës. Po. E të besohet jo s'besohet? Hajde po ta bëj follow shoku. Kalo mirë, respekte. Po pse të më ikë si kurë, shëshnu? Pse të më ikë si kurë? Rë si burrat, volim. Po folim or vlla, hajde rrim folim. Pse të më mos si Qa dhe? Gjëmu. Ta i deti Sarandë, sa du ta fus kokën edhe të maj shëshnu. Desa ma ta, ta lesh krejt ujtin. Ti kështu, ti të rrua karin, o rrot kari. Marrë karë smuti, djalë i pabes, djalë Ta i qia të rap. Ta qia të lokën or pidh. Njerë pjellë modhe. Qifsha modhe, ka në si djalë i shkontë, qifsha fiqi. Motër shqiri i vogël. Ai pjellë motre. E disha mër ty breze që këtë edhe me atë kishe kështu. Çka be? A që ata kanë pikë marsh. Po Ata kanë shovi mu jashtë, se s'është mirë me ma çu mu tani kur të shef në ty. edhe. Tani të Po e shoh ka me e në ka ishte. shu, o vlla, ai e ka shu nga stile thotë inshallah, inshallah do zoti mi shirë banditi ka thënë. A dalla është me mu. A seriozisht e ke? Ai për çfarë punë ka ardhur bish? Ti si s'po të nevojë më një hish Ajo, ora, po s'kam qef se më duket sikur sikur ta fut me me kujn me gjë. po. Me Klajdin në nxitova, por po na ka mërzit o burr, me rob shtëpia. Me Klajdin në nxitova, si e shajta. Do të më shku mas fjese përse edhe është me kështu me mërzitje me gjona. Po tani e pe çka tha? Po profesori, ka shkoj. Ka dhe dhiu dhe me profesorin, po e shpërgativët. E puta e të me pa dashje. Rëtë nuk e kisha shajt, po më fiksoj o burr. Është një dhëmsh i madh, vllai, po po. Is she killing me? She put something on the drink. What do you mean? Like, poison me. No. You? Why would I? Swear. I swear on God. Okay. If I poison his drink or you. O vllai, ai është në një moment o vllai që fjala shnet i duket plaç, na kupton. O, po, ka të bish, pa hajde. Me ju këtu në dritare, nuk hy dot në dritare. Do fëmijë vëndi. Jo. Shumë lart jemi ta shohim vllai. Edhe tre ditë ka, do të me tregu veten. E di më bërë se kena pas shok, kena pas njerëz. Këto gjona vllai kalojnë nga nga vetmia, kupton? Ke parasysh kur rri shumë vetëm duket pastaj sikur krejt ta kanë me të keq. Respekt e fjere. Më pari së valla. Në cili e përjeto vetë. I ka, si janë gjithë karakteret i sojnë këtë jetë shumë. They don't know me halal je i madh. Si tha statik? Hape pak. Futu, futu live. Po më shutë edhe mu shparë, ai, po ishim ka. Futu, futu live, futu live. Nuk e lojë në olës. Ose fu me ndru fjalë, ose le të ikim. No. Nuk kam gjë me statikun, nuk kam edhe të tjerë, me statikun s'kam gjë. Futu live, o. A në fut. A ka hyri, po. Ajo. Qa ka kë internet, bro? Jo. Jo. Go bandit. Ha, bro. A jetëm një, bro? Jo, bro, a, a tham një, një farë lafi para do njësh? Qa? A folëm privat para do njësh? Po. A na ka lezet që kjo ma vetë neve, a? Për ka? Tha, a, ka, a na ka një lezet që kjo ma vetë neve? A ka lezet për ne që kjo ma vetë? Cë të mua betë, bro? Për çto ma betë TikTok i vari, vari Paris, më me thonë, bro. Dhe zot s'na ka sa neve në në motër, me thonë drejtën. O bro, unë ta thash një mesazh që këtë xhakin e ki djalë teze, po është rëp të shtëpisë, kam respekt për ta se e kam gu çka ka thonë do do llafe, e kam ndjek pak. Rëp xhaki kam respekt për ta se a bash burr. A din? Po, a bandit, a kollaj më flish me njëri tjetrin. A kollaj Bro. më fliq, a kollaj, gjo ma kollaj s'ka. Po, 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 në pak, kena fol bashkë, kom prit telefonat prej teje. Ma A se di. O bandit, a marra për ne, rëp të shtëpisë, a marra. Të përkok familje si Mas ke thuj pari kushinë të tonë. bëft mirë një herë të bëft mirë, mas pari se nuk Përkok familje sa sa Është, me ik me thon me ik me thon mirë kur dush, si vjen gjumë me kunja. Po bandit kena fol bashkë një herë, bro. S'kam qef me fliq gojën, me fliq fytyrën, bro. Gjostan. S'jam ashtë i tipi, bro. Bashkë kena folë, sa tip. Me mos Okej, okay, o bro, ma, le, le këto komentet, le këto intrigat, bro. E na, me ne me thonë, pr- prej një muti të dyna, bro. S'kena ku me qu në një tjetrin. A marre, bro. Ata ka dojnë nuk gatru me mua, bro, në internet, s'më s'më ka du. Unë i kom thënë çështë Po, të bro, le internetin, bro, se nuk kam veç me interneti, bro, ka gjona ma thellë. Understand? Po, unë un thash, o bro, të kam thonë për ditë parë, s'kam qef mu fliq, o bro, s'kam qef mu fliq me njëri tjetrin. Broski, unë thash, atë ditë, ke, ke të u bo, qa ke të u bo, edhe e, kup, e kupton ti, e kuptoj unë. Unë s'kam qef, o bro, me tregu tremnin me ty. As ti As me unë me mu, ty, se jena, po nuk jena larg, mërë burr, a marre, mërë burr. A marre, mërë burr, rëp të Ku je shtëpisë, a marre për ne. ku je ku je mërzit? Jemi shkurt. Ku jam mërzit? A bro, Unë jam mërzit shumë vene, o bandit, po s'kam qef me folë se na, në arsye të popullit, you understand, po ti ma ke keq kuptu, o bro, se unë kam zemrën e pastër, o bro, unë s'kam qef m'u flliq, se ky zaki jot, se ky djalë se se e ki, se e kam ni të fol, ky a burr, se ka fol do fjalë, se vishën burri i thot. You understand? Se nuk, bro, nuk i bim qafë njëni tjetrit, se a kollaj. A kollaj. M'u flliq me njëni tjetrin a kollaj. Tash o bro, unë s'po di qa me thonë ma shumë o shok. Rob të shpisë s'po di qa fjalësh me thonë ma shumë. E kam e, e kam e kam e kam shqip ta them edhe para publikut, nale sot mos të më hin me nguc, as nuk ju nuk i guci. Rob, se ti je djalë me norma ta kam thënë qysh në ditë parë. Pavarësisht se na e kena vënu bash situatën, veç nale mos të më hin leve me nguc, rob të motra nuk i nuk i guci. Rob, ti je djalë të kam thënë qysh aty, ti je djalë i mirë të shtyn, nuk kam gjë as si dhe lidhje me ty. Ata se më ngucin, vetëm thuj mos e gucni valla banditin, se banditi nuk nuk ju gucin në internet. Okej, okej, ato e të gucin, ato të gucin, okej, po të gucin, okej, hajde. Po ti, po ti më shok, kena fol bash, ti, hajde, vishëm pri hatrit, do të më thonë, ani mër, a thu që ata më thonë, jo, jo më reaktu mas nesër, njëri tjetrin kena me njoft, s'ta njofin këta TikTokit. O broski, unë ta kam thonë për ditë sport, s'kam qef me u flliq. You understand? Rob s'kam qef me u flliq. O, o vlla, me ty nuk kam gjë, bro, as nuk kam guc, as nuk guci. O bro, please ma hek edhe qëtë milin bro, ma, ma broski se e kam kushërinjë ma bro. E ka vllai në burg, unë jam si vllai vet. Tash, tash qa më thonë ma shumë më shumë. Qa më thonë ma shumë më bandit. Unë s'kam qef me u flliq me ty, unë s'kam qef qëto gjana. Tash qa më thonë ma shumë. No, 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 bro, nuk ka prej tu, sa prej, prej, E di, bro. prej ftyrës. Atë janë në qoftë sa e s'vjen më përmend në internet, nuk ta përmend, vlla. Oh, ma za ma keq më rob shtëpi. O kaz, ti nuk e të Jeni kuptu shkurt, çfarë jam të jeni thonë. shkurt o vlla. As asnjëri mos i bin Po po qafë tjetrit, teme, as po po tjetri po tjetrit. tema e në veten, vlla. Sa kena personale, kena personale. Nuk nuk kena pse më shpërnda me internetin, vlla. Gjonat si kam me ta. Çi kesh? Rob të Po motra. s'ki kur gjo me ta marr burri tha se mi ra sh- mi mi ra fell, mi ra fell. Ku e ki ata se e ki kushërin sa prej Dukagjinit, llogaritë sa afër na kine. Tash mi ra fell. Tash ç'a më thon më shumë më shumë. S'ki gjo as me ta, as ai me ty. Le këto internetet o bro, sa marre bro. Okej, sa ti. Po bro, mos ma merr për të keq, se s'jam të fol si jam më i madh dhe më i mirë se ti. Unë jam të fol si si njeri bro. Se tesh o bro, tesh e kam e kam dy anë të marrë mu, e kam dy anë. Nuk e kam për anës tonë, e kam edhe ana jeme, se kam fol pak tepër, të kam kallzu gjana tepër, you understand? Edhe më thojnë i kam fajet unë. Unë jam të, i ka, okej, po i maj fajet unë, të dy palëve, po i maj unë. Pa, a marrë më shok, të puja më hasin, më në më thonë, ku kena më shku më shok? Tash bëni çfarë të doni o shok, unë që ta deshta me ta thonë, bëni çfarë të doni, shanu, flishnu, bëni çfarë të doni. Stano, Tremnino, bandit, s'kena me ja kallzu një një tjetër, bro, sa amara, amara, rëp të shpisë. Kjo nëse nuk e kam për gjo, bro, si uli njerëz të mi, sot e 700 vjet si i kam. Rob të motra s'kam desh kur me e tregu tremnin me njerëz se janë me norma, me, me njerëz se njina kena shumë shok me se janë tjetë të drop kohë. Po bandit, më le këtë TikTokaret më bro, s'ki se sa për ne o bro, po amanet edhe edhe për me po ta them një laf më bro. Që të ka, i kam po do gjona të kam po, o broski, më, se kena me, me kthesë, se na rrit me kthesë. Ku na rrit ne a krejt me kthesë, nuk e kena njëri tjetrit, bro. Nuk e kena, bro. Sa për ne është, Më ka një i huj, thot njeri, bërë. Ku na njëri tjetrit, më shumë. Nga në skrin në gjumë. Understand, o bro, krejt edhe të të që janë ko, të komentu, mos më merrni për të kesh, nuk, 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 nuk jam të ul vetën, unë jam të fol si njeri, bro. Ti understand, unë jam të fol si njeri, se s'jam mësu me kthesë, o bro. Po ma në Instagram. O bandit, rëp të shpis markaz. Ja, veri. Unë nuk e di markaz, po a marrë më flish me njëri tjetër, ta kam thonë për ditë s'marë, mor, për ditë s'parë, më nërë me thonë. Janë të më marrë, janë të më marrë llafet, rëp të shpisë, të nguqit, ma bet, të post, ma bet, a marrë, më shok, se na, më nërë me thonë për, për një veni, o shok. A do? Ko kush nuk do luftë, a kam do. As mu katru me një tjetër asë gjë. Në qoftë se dërë me El, o pa, Him snap aty në WhatsApp e folim të thonë me një tjetër. A bro, o, on kena fol WhatsApp, o bro, s'kam sha, s'kam ofendu, s'kam thonë kur gjonë rëp të shpisë. As unë ty, rëp të shtëpisë as unë ty as të kom sha, as të kom ofendu as. Po, më nërë me thonë, një, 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 një banja është ku ta shohën temën, një sënja është mërë, mërë bandit. Një sënja është mërë shok. Po unë jam të thonë si, si o bro, si prej fytyrës, prej respektit, you understand? A marrë për ne më flish me një tjetër. Prita, unë të prita o statik ma boj telefon, nuk ma Po, bën. broski, telefonin se kam pas me ta ba, e kam hidh, që kjo janë telefoni i ri, e kam hidh krejt telefonat, e din arsyen ti. Ti di shumë mirë se të kom prit me ma boj telefon, gjithçysh. Po, bro, po s'kam numër, o, bro, s'kam kur, e kam hidh krejt, a, e kam hup edhe, më nërë me thonë customerat i kam hup. Më nërë Më me pas thonë. shkruaj statik, në privat ti di se të kisha shumë numrin direkt edhe kishim fol direkt. A, broski, o, unë thash, unë, a din që Instagram. të kanë si e kam gu do ditë që, që, që djalë tezës se ki, rëp të shtëpisë më bro, ai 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 s'mune me ja ba vendin atin se ka fol do llafe, se i ka pa e kam gu, do you understand? Unë s'jam aty në tipi me ja ba vendin kuj, se ka fol, ka fol prej zemrës, do you understand? Gjë pak, gjë pak, po, bro. Si mërzitesh ti për shembull kur shohin në vet, A, edhe ai bro? mërzitet kur si mërzitesh ti për Milin, e di? Edhe ai mërzitet kur vjen Mili më nguc mua, e kam kuptuar. Ama po e njëjta gjë si mërzitesh ti. Edhe nuk ka si E ju man, qo man, nuk ka punë aty bro, edhe ti bro, nuk ka punë aty jam të fol please, edhe ju man in the comments oh bro, se a kollaj mu flish për njërin tjetrin, flishem direkt, a kollaj, everyone commenting my people, relax, jam të fol unë, jam pak më i madh, a broski, please, edhe ti, se e kam një farë moshë, e kam një farë norme, please, se ku të foli, ta marroj muhabetin, mrapa bëni çfarë doni. Ju man, Milo, uh, ej, chill my bro, nuk kam punë aty my bro, listen to me bro. A bro, a, a, a kollaj ma bro, a kollaj me me bo trimni me njëri tjetrin, a kollaj se e njohim njëri tjetrin bro. Po s'kena nevojë më shumë. S'kena nevojë më shumë. Do you understand? Për mu, s- personalisht, do you understand? S'doni, s'doni më ngu mu, ma broski, Do you understand? Po unë jam të fol si drejt, nuk jam të shoh, nuk e fëndoj kanë, nuk... Do you understand? Nuk jam a... Oh, ey, oh, ey, please, my bro, I love you, fam, I love you, chill, my bro. Jam të fol, please, I'm, I'm telling you, chill, bro. A, kollaj, oh, bro, a kollaj me e fol fjalën e fundit, por... A kollaj, please, my bro. Understand? Po si të ka thonë, bandit me rëp shtëpie, e kam gu që që të zakin se e kam pa, e kam gu, a din, e kam pa në live, me rëp shtëpie, pri atin, pri djalë tezës tan, you understand? Rëp të shtëpisë kam shumë respekt se e kanë e kanë provu provoku njerëz. You understand? Edhe se ka lënë llafën e keq. O bandi le komentet e mia bro, jam të fol me ty bro. Hey, chill one minute, my brother, please, man. Let me chat to him first. O band, Po? O bro, se e kini fosh pak, e kini mosh pak ma... O, o ej, amanet jam të thonë lej shto. O bandit, se e kini fosh pak ma... Ma, ma të re si unë. O broski, më kallzo mu me konë pozicion tem ti. Veç më kallzo, veç më kallzo ti. Sikur i ki ato tut, se më nërë e, e njof kush janë se s'tlojnë rrugë, a imagjino me konë pozicion tem ti. Qa më bon të shopan? Qa më bon? Thu ty më kallzo mu, me konë ti pozicion tem, qa më bon, bro? Edhe se pja bojmë. Thërë edhe atë djalin, ata djelë që janë atë më dojnë, edhe ti edhe une, e po ime po flasim WhatsApp të tonë bashkë. O broski, ti, ti e din ma mirë sonë, ato, ato, se e din vetë, s'kam nevojë me thonë këtu, bro, të understand, të understand, a kanë të bo me me thonë muti në, në veti, që qërë se hinë ato njerëz të tonë, edhe e bllokun, do you understand, se a kanë, a kanë të bo, do you understand, pa a marre për ne më shok, qa mi thonë prindve tonë nesër, kena hinë gjak me filanin për qa, për TikTokin, a. Kush fiton këtu? Ta di, kush ka me fitu? Okay, kush ka me fitu, bro? Ta them edhe për të fundit statik. A do në Milan që të muhabete si unë, si ata, im folim, a nuk do Milan në vëllë? O broski, o broski, unë jam të fol, unë jam të fol me ty, ma bro. Unë jam po, të po, fol me ty. Po drejton aty më që merr. Po ti, ku të fol, ku të O bro, rëp, je i ri, Markas, je i ri, nuk e të kuptu kua, nuk kua është ajo, si, më në më thonë, se thonë, je, ti understand, unë, o bro, të kam thonë për ditë s'parë, s'kam qef me u flish me ty, o, o bandit. Understand, se jena, jena shumë afër, a gjën, a, është marre për ne, bro. Po, bro, a, Marre për ne. Edhe unë, po, po, me, me qanë marre, me qanë tur për ne, unë po të them, a iku me folim tanë bashkë e myllëm, edhe me ata, edhe me mua, me që ti thuj ke gjë edhe negojnë, E myllëm, vlla, ma jam Bro. unë jam dakord me ty që jam marrë me një mu shajt e me u myt me njëri tjetër për internet, jam marrë jam me ty o vlla. Nuk thomë se s'jam me ty. Tani ata edhe unë him aty, folim, diskutojmë, ata në punë vetë, unë në punë teme edhe e lajmë vlla. Apo nuk dojnë, okay. sa s'kom me dit. O bro, flasim, flasim, se lëm pa, pa fol, të understand, po unë fola që to direkt me e marrë vesh krejt, që jam të thonën mas pare, understand, se n- e nuk ka, nuk ka burrni më fliq, a nuk ka burrni ajo, ajo nuk ka burrni, nuk ka burrni hiq, më fliq me njëri tjetrin, se e njofim njëri tjetrin, pak a shumë, që ajo nuk ka burrni, you understand. Gajtë ma jep qa qishe, please, bro. Sa. Po, nuk jam asë në vlla, nuk, nuk është a marrë, se i myta unë këta, u mytën këta mua marrë. Thjesht, O, o band, unë të keshtë të po në live, keshtë të po në live edhe ku ken kafe, o bro. Ma që me ku, kunja me ne, mër bro, s'ta kena bo venin, mër bro. Po Unë pra, keshtë të po. dje, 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 ka hinë kushin një të vlla, në Pra, a e ke po? Jam konë të e po, bandit. Po, e pesha. A e tha s'du më net me ju, a ti tha s'jam snitch, unë e kam, e kam po, e kam po. E ke po. Po bro, Jo po je Po, bro. princeshë, jo po si je princeshë, a kam kuptuar, janë do fjalë që si shkojnë me thonë ai mua vlla. Se unë s'm ka e thënë atje, e di. A kam kuptuar. Ma ka po dhe edhe, edhe, edhe ti ke thonë mër do gjona se s'ka lezet mër Po, bro. u mbyllëm, a folim bashkë në telefon, u mbyll, ka dy dy desh në ime më përmend ai mua mo. As me nguc më, u mbyllëm, fola me ty në telefon, një kush i di mall. Po të ka fut live me ta mër bro, të ka fut dikush live me ta. Ai Okej, ai ma çdo ai çdo më fol Okej, iko bro, me pa ty të mër. të Shok, të live ti me ik. Po në shash me s'me desh me fol me ty, tak, o o bandi un un thash, un s'kam qef mër bro, s'kam qef se a kollaj me ranu në një po tjetër, bro, a kollaj. Ha, shumë Po, kollaj. merrem telefon e diskutojmë prap. Nuk ka dhe, merrem telefon e flasim, edhe ti edhe ajo, Po s'ka problem. broski, a si të e kuptu, a si të kuptu se a telefon i ri, se s'ta kam numrin. A, a si të e kuptu, bro? Pa telefonin ri s'të kam asnjë numër e kam hidh tjetrin, e dim pse. Ta shoj numrin e Tash. ty. O, ka si ta shoj numrin privat e flasim. Okej, ma bro, flasim privat, bro. Flasim Edhe privat, ma bro. edhe e diskutojmë Po, qatë, nga mu, edhe diskutojmë amanet prime je, edhe ato të Iga mi që unë janë ti. të më po në live. Ma bro, bro Iga prit, ju para se me zot. fol, bro, edhe ato të mi që janë të fojnë në live, amanet prime je, po ja thoma, ma bro, mos e shani njëni tjetrin, se qa ma flishtin, se mu sha me njëni tjetrin nuk ka. Oh, broski, please, man, chill, bro, my guy, man. Everyone, uh, bro, I love you, bro, man, chill, bro. Chill, bro, gji, a kollaj, o, bro, ti, ti, ti marrin, të luftojmë me njëni tjetrin. Please, my guy, fam. Fucking no, bro. A kollaj, o, bro, mu flish. A zor me kon filani, me kon kërkushi, a kollaj. A, a kollaj me kon kërkushi. Me kon dikushi, a zor. You man as well, fam. Chill, fam. These comments, my guy. Please, man, chill. I'm talking fucking realness, fam. Chill, fam. Fucking no, rëp të shvis ma ka si mi pas. O, o ban, ngo, se ma qo numrin e folim apet privat se i kam u krejt numrat e krejta. Okej, okay, bro, përshëndes. O, e, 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 please, ara, ma bro, hajtë se flasim, hajtë se. Çka ke fec? Po çka ka pse? Hmm? Çka ka pse? Si fec? Çka? Upstairs, from the window, check. Jam i kesh. Ta bone. Ta bone me lal. Më është viko. Ro po s'kam nish. A je mirë? Mirë për zotin, mirë pas. A je bënë gjë? Hiç e arrin kaloj. Ro po si dell zot më ro shtije. Ro. Zot. Sa Si kena me gi. ba? Ro po si e si giza ro. Kam patriot për shef. ro. Po ku je ti? Ha? Ku të pjesën ke hup? E kom dalë për TikToki tash më të e di. Sa sa TikToki për patriotin ta. Si, se kujtoj me leti, kujtoj me leti se u futa për gifta, për famë. U kom, u kom blue tickin rrugë, o doj. Po ty, e, të kom patriot për shef, rëp, me rëp shpije. Në në mot, as të ndroj për 50 patriota se i kom vërdallë, së në Me rëp të e mota, kriminal. Edhe statiki, djalë i mirë, po djalë me norma, rëp. Se isha katni, po aty me se shkruva, thasha djalë i mirë. Janë të tjerë që që të më bëjnë të vetë djalë. Vetëm i statiki, rëp dhe mota do burr. Ndje kesh për darën të mota, se i ka shumë guca ke këshisha dhe se rrinë ta. Statiki rëp të shtëpisë s'ka të vran për gjak rëp. Është alla me djali rëp. O si na, në motra. Si me lek, si pa lek i njëjti ai, s'ndryshon. Po çka ke po ta gjë? Vetë kam për shtëpinë. A kam frasë mu fut mrapa në qatë akaunt mrapa, po pas s'pan mu fut, apo se të dhejnë të sha miletin në 2 minuta, ose jam Po fullë më ta se s'ka zhan, mo unë s'marr me tash, po fullë për shemb kesh ke çuna mirë sa dush. e di jo, po me qatë balerinën ja kom bo betër, pasha Allahin, a di, e, a di sa lekin e kom derë vetëm me, me, në- e, kush është, a ka në i shok tu ai mua, burr, kam qef me ataku, vlo, kam qef me arre shokin, rëp. Full. Se u bën ai me shoh Tropojon, ti shi rëp në pjellë për Tropojon. Na Tropojon shi motën, të shkym. A di kush jena na, o, o pallash gëlshe. Bali, Kosovari. E ka një serbi vrap, k- ka ardhur në Tropoj, ja kanë bën kallashin, o nis, e ka marrë luftë mbrapa. Se qeni më rëp, se të kena nimu. Ora, vetë mota unë kam respekt për atë djalë, pa ta tjerë me bani budallëke, ja, ta them drejtën. Vetë me bani budallëke me marr vetëm qafë, kot. Aty. Hajde burr se rregullohen burr se Për zotin. Më më ndje keq për këtë djalë, se e marr në qafë kot se ky është djalë djalë di me fol, di me. O artist mor, djalë artist mor, më rëp shtëpi, ku të kom thonë ditën e parë, ditën e parë të kom thonë. Rëp shtëpi të kom thonë se o djalë me norma. Nuk është djalë i keq. E e kështu pozicionin e vet si I ka, i ka, i ka shok, i ka njerëz vetë edhe thot me vete pse më shkruaj ta me dim. Po atë ala me me edhe për shkak të Ala me djalin unë pasha ty. Po në gjo. Po me kesh. Jo rob ti je, je i keq rob. Në në motra je. Ta jap votën, që të jemi më si po. Jam i, po jam i kesh. Jam i kesh. O, zot mi mona. Vetëm unë ola me tonë hello rob. Oh. O, po të buta që meritojnë një si shpulla gjozë mos vi keq. I vjen që I love you people, I love you. Thank you for supporting Bando. Dhe i kush tash që përndaj pak edhe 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 pak te profili jem, ju lutem, ku ta shpërndajmë gjëni pak, do shkoj te faqja banditit e faqja eme, do ta shpërndaj lojën me profesorin me datë 15. Kështu që ju lutem, krejt bashk, dini çfarë.